Komisioni i ligjeve ka miratuar në parim paketet antishpife të propozuar nga qeveria, edhe pse kjo paket ka pasur kundërshtime të forta për këtë paket, ku disa prej përfaqësuesve të medjeve online kanë cilësuar si kufizim të lirisë së shtypit, duke se qeveria është vendosur për ta miratuar në seancën e 19 dhjetorit. Paketa antishpife ka pasur disa ndryshime nga si ishte paraqitur në fillim nga qeveria, ndryshime që janë pasqyruar dhe miratuar nga Komisioni i ligjeve. Ndryshimi i parë ka të bëjë me regjistrimin ose jo të operatorëve që ofrojnë shërbime online. Dhe ashtu si ç'kishte sugjeruar dhe OSBE, regjistrimi i tyre nuk është më i detyrueshëm, por do të lihet të vlerësohet nga vetë operatorët. Regjistrimi i operatorëve mediatik online nuk është i detyrueshëm, por mundësi që ofrohet dhe regjistrimi i tyre është mundësi për të përfituar nga iniciativa fiskale, u shpreh Klotilda Bushka, relatore e kësaj pakete. Për këtë çështje ka pasur një amendim nga kryetari i AMAS, i cili ka sugjeruar që anëtarët e këtij këshilli të jenë specialistë gazetarisë me mbi 10 vite eksperiencë dhe jo jurist apo profesioneve të tjera. Duhet të ndryshohet se si është konceptuar, këshilli ankesave është specifikisht me gazetar me 10 vite eksperiencë dhe nuk duhet të futet në persona me profesionet e tjera, tha Getjan Sala, kryetari AMA.